Teatri Hadisheu sonë të sjellë para publikut shfaqjen plus 18, një nga projektet më të veçanta të teatrit me regjin nga Qendrim Rejani. Një grup aktorësh profesionist përmes lojës skenike do përpiqen të trajtojnë një temë shumë interesante si një përpjekje për të dalë nga nëntoka, e që i bën ata të zhytën vazhdimisht e më thellë duke zbuluar botën e cila nuk ka dallim kombi, race apo feje. Është një shfaqje, një next level e teatrit që po ndodh në Gjakov për herë të parë, që nuk ka ndodhur në teatrin shqiptar asnjëherë. Kjo lloj shfaqje e tillë është plus 18, duhet të dinë që fëmijët nuk bën me ardh, është për mosha të mëdha, është një realitet herë i hidhur, apo më mirë të themi çdo herë i hidhur, po që duhet patjetër të pajtohemi me të. Përballja dy personazheve të cilët gjatë gjithë kohës përpiqen të gjejnë njëri tjetrin dhe të bëhen një, do dërgoj audiencën sa në rrethana të huaja e gjithashtu edhe në kushte dhe rrethana të vendit tonë. Kjo shfaqje është një aktualitet e ditëve të sotme, apo më mirë të themi e njerëzve të shekullit 21. Është një shfaqje urbane, moderne, është shumë bashkohore, e cila përqen një mesazh shumë të sakt për realitetin ton global, e jo vetëm lokal, ku janë të lidhuna një situatë në dy vendet të ndryshme, në Shqiptari diku dhe në New York, po që fati është i njëjtë. E gjithë trupa teatrit është inkuadruar në këtë shfaqje dhe për realizimin e saj është nevojitur shumë kohë tregoj tutje kastrati. Shfaqja na ka marrë gjithsejt diku 45 ditë pune, po plas pa pushime. Në shfaqje janë të inkuadruar të gjithë trupa teatrit, gjithashtu është edhe profesori dhe solo këngëtari Adhurim Grezda. Veprën e ka shkru David Mamet, është një Amerikan, është një Nobelist, është një njeri me shumë çmime, është një kritik prej kritikëve më të mëdhaj botënor të artit. Gjithashtu edhe Arjan Krasniqi e ka shkru pjesën ku ngjarja ndodhi në Shqiptari. Regjinët cilës e ka bëhë Qendrim Rejani. Premiera shfaqjes plus 18 do prezentohet sonte në orën 19:30. Pjesëmarrja e publikut është e limituar për shkak të moshës, e cila duhet të jetë mbi 18 vjeç, dhe respektimit të masave anti-Covid.